E kjo është gjendja e shkallëve të kësaj pjese të bregut të djelit në kryeqytet. Banorët po ankohen se disa herë po lëndohen, për shkak që infrastruktura e këtyre shkallëve tashmë është shkatruar, derisa thonë se ka rreth 2 muaj që punimet kanë filluar dhe ende nuk kanë përfunduar. Balte, koridoreve, në përbanesa, kretë ajo hinë. Po sigurisht do të ndërmarin masa tash se kanë premtuar. Edhe balte, edhe mund mërdu njeriu, mund mërdu i mëshuri, me rëthin e kamën e dur, ku të këshush probleme që në batë ma. Po, në fakt, do duftë edhe me ndru krejt një rrugën ka përshkojnë anë shkollë. Se? Që mos më në u mush komët, zonë. E kjo është balta që na është ngjitur në këpucë, pas ecjes në këtë pjesë të bregut të diellit në kryeqytet. Problemi banorëve nuk është pse po punohet, mirë shumë që po punohet, por pse